është kritikuar më herët nga zoti Kurti dhe që është quajtur si mini Schengen i Ballkanik. Po këtë termi është referuar sot kryeministri Rama, ka quajtur mini Schengen Ballkanik. Ka pasur një vëmendje kjo deklaratë tek mediat në Kosovë? Të them të drejtën, shumë sinqerisht gjatë ditës sot është bërë fokusi në një çështje tjetër që ka të bëjë sërish me serbet, mirë po këtë rast ka të bëjë me një kishë ortodokse që gjendet brenda kampusit universitar dhe tani momentalisht në media në fokus të saj është kjo se sa deklaratat e Kurtit, për kundër që tashmë kanë filluar reagimet e para të shoqërisë civile, por edhe të opozitës ka shite dhe këtyre dy deklaratave, ajo vëmendje më të madhe që po e merë sigurisht është qasja e zotrit Kurti Karshi i këti mini Shengenit Ballkanik që është kundër dhe tani, sa po e than, me të përfunduar samiti. Duke deklaruar që do të ketë një qasje me procesit të Berlinit, atë që është iniciuar në Berlin dhe jo në Novi Sad, si që ka quajtur zotri Kurti. Ndaj kësaj deklarate ka reaguar Demushasha, që këtu është drejtori i Institutit EPIC dhe njohës mjaft i mirë i rrethanave dhe integrimeve evropiane, duke thënë se më në fund një lajm i mirë dhe po bie mini Schengeni, duke qenë se për Kosovën një gjë e tillë nuk ka qenë në favor dhe asnjëherë pranueshme, as nga Kurti sa ishte në opozitë dhe nga disa partit të tjera, mirë po kryesisht ka qene pranushme nga kryeministri i atëhershëm në, që edhe në shkroj paga shumë marveshjen e Washingtonit zotri Hoti. Reagimet, po e theme dhe njëherë, më shumë kemi pikërisht ka të bëjë me këtë ngjarje që ka ndodhur gjatë ditës në kishën ortodokse e që po shihet si një paralajmërim për takimin që do të ketë me 15 qershor në Bruksel Kurti me Vučićin, që do të jetë hera e parë që do të takohen dhe do të ulen në tryezën e diskutimit për të rivazhduar dialogun dhe jo për të rinisur një dialog të ri, ashtu siç po pretendon kryeministri Kurti ta ambalazhojë në media. E qartë, mirë, do të shohim se çfarë diskutime është do të ketë, ndërkohë do doja të më jepje vetëm pak kohë për të ndalur tek një nga shkrimet që syri.net Kosova i është referuar dhe që ka të bëjë me mediat e huaja, sipas Tanjug bëhet fjalë për incidentin ose për përplasjen që ka pasur zoti Kurti me kryeministren e Serbisë lidhur me njohjen e Republikës së Kosovës. Do ndalemi pas pak aty dhe tek çështja e dialogut. Ky samit u karakterizua me përplasjen e kryeministrit të Kosovës me kryeministrin serbe, nuk dëshironte të pranonte që Kosova është shteti pavarur dhe sovran, u theksova se Serbia do duhet të shkëputej duke u distancuar nga regjimi Miloševićit dhe trashëgimia e tij. Njohja e pavarësisë së Kosovës është e vlefshme edhe për vetë Serbinë, ka qenë kjo pjesë e deklaratës së zotit Kurti që është ndalur pikërisht tek ky sqarim lidhur me atë çfarë ka ndodhur, sigurisht jepen edhe pjesë e deklaratës së kryeministres serbe. Në të martën, po, ke diçka për shtuar? Në lidhje me këtë lajm, padyshim që do të kishte një reagim i përfshirë në këtë lajm të zonjës Brnabić, meqense Tanjug është media nga Beogradi dhe është në po e themi direktiva të presidentit Vučić, duke pasur parasysh që në Serbi mediat atje janë të cenzuruara jashtëzakonisht shumë dhe të ndikuara. Fatkeqësisht gjatë ditës dhe jo më larg para pak minutash edhe nga shoqëria civile mediat janë duke u kritikuar sepse mediat kosovare nuk kanë përfaqësuar